Atje kishte njohur para 2 vjetësh një vajzë të martuar, e vogël, nuk ishte diferencë të madhe në moshë me ta, po ishte prap i fillimet e tij të adoleshencës që e shtyni që të njifte një. E kishte në hapat e para, i kur gjykteve të në Greqi. Edhe pak shumë kosh, pas pak kosh, një vit shu aje kupton, do me thënë që ishte moshë dhe filloj gjithi shoqërinë, se ishte fillimet, gjithi shoqërinë nuk donte probleme dhe e ndiqte gjithmonë atë vajzë. Ajo ishte martuar nga Korça, por ai kishte vënë re tek ajo që ishte shumë budallat, i ngjitej një gjë të rrezikshme, domethënë se ishte një famë e kajoshur, e kajoshur dhe i pëlqente, jo se joshi dhe e bëri për vete, ai nuk e humbiste kurrë, ishte i logjikshëm dhe mendonte pasoj edhe i ishte shumë djalë i rregullt, po kë na logjika. Edhe ajo mundoi tani që t'i dërgonte ndonjë lekë që t'i priste ndonjë bilet të kalonte 2 ditë pushime, e mirte në këtë formë. Dhe i tregonte shumë gjëra, i hape shumë gjëra si për burrin dhe për kështu, po ai nuk i bën, nuk i interesonin kurrë, po ajo i hape që tregonte që un jam të tregoj gjithçka ti, domethënë që donte tregonte që e donte, domethënë edhe ishte fiksuar tek ai. Mirpaj nuk e humbisa dhe nuk i jepte shansa, ajo kur i vinte kështu aty se vinin te fshati dhe e gënjente që ta takonte. I thoshte kam harruar diçka te makina, një rast që isha unë, domethënë herë ishte herë fundit që e takoj. I tha kam harruar diçka te makina dhe hajde ta jap. Ai thosh ai kishte një javë që kërkonte një kapele që kishte dhurat nga një shok nga një ishu. Dhe kujtoi se më i kishte marr kapelen dhe vet atje për kapelen, ajo e thot që jo, s'ka marrë gjë. Edhe e ndjek prap atje, nuk vajti, e mbajti prap veten e ndjek, e erdhi prap u kthye tek neve. Ndërsa pas pak kohësh i bie një telefonat nga numri i saj, po ishte burri i saj, edhe i thot që kush je, thot se ti numrin tënd e kam këtu në telefon ose gjë në një zonë ose këtu sot. Edhe se s'po më mbajmë atë kam pa emër. Edhe i thot kjo që jo, thot, kjo e kuptoj se e dinte, por nuk donte probleme dhe gjithmonë donte që ti ishte i pangatruar, ti ishte i qetë në punën e ti. Edhe i thot jo, thot, unë jam nuk njifemi fare bashkë, thot, nuk e di se si është kjo, por mos ke ngatruar numri, thot, por nuk njifemi. E mirë, mirë, i thot, e edhe 4 ditë në mbrapa, po një javë në mbrapa, a i këthej në punën në kemë, rasti i parë dhe pashoqëruar nga shoku i ti, jo qëllimisht, po ata kishin një jetë, domethënë që fillonte tani sezonin turistik. Dhe tani filloi. Atë natë ai kthehej vetëm dhe duke folur në telefon me shokun e tij se të nesër kishte për të paguar letrat, do vinte në Larisë, kishte për këtë vitit. Edhe i thotë Marjes që ku je, i thotë se dilin gjithmonë bashkë, se isha dhe unë atje dilim të tretë bashkë dhe rrinim, pinim në Coca-Cola aty tek një supermarket anë detit. Qetësojshëm edhe iknim në shtëpi. Edhe i thot ku je, thot kam dalë kështu kështu, la thot nuk vonojmë, thot e po mirë se kështu do të vonojmë se nuk do të rrimë shumë, thot se nesër do iknim do shkojmë Larisë dhe të bëjmë letrat, po la thot kështu, mos e mërzit, nuk vonojmë. Edhe duke ndenjur aty e merë gjati në telefon në orën 12:30. E thot ku je, thot ku je ba, thot a i thot jam në Gjiro. Se ky është vllai i tij dhe ky di domethënë se un kisha 4 ditë që ika. Edhe ky ishte në punë për vete në orën 3 la. 3 u kthem në shtëpi. Dhe i prapë dhe ky fol që ka marrë telefon. E mori babin telefon në orën 2:30 edhe i tha ku je? Ai i tha Xhiro. Në Marion i tha ai. Edhe ky tha jo. Edhe pasaj ky qi telefonin. Nuk e pyeti babin më shumë. Pse? Si do i bëzim më mund? Sa se sa vajta në shpi, e mora në orën të tre në telefon edhe për ta pyetur. Edhe nuk përgjigjesh telefoni. Të nesër në mëngjes pasaj? Që u gjetë vllai më i... Që u gjetë? Ku që gjetë? Gjetë një çoban shqiptar që rënte edhe në tek ajo kisha. Edhe e gjeti, mori në telefon pasaj pronarin e ti, edhe i mori policin në telefon. Edhe kishin gjetur, do t'i gjetur. Pasaj lajmëruar tek shtëpia.